Falënderimi dhe lavdërimi i takon vetëm Allahut Fuqiplot, Atë e falënderojmë dhe vetëm nga Ai falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqja dhe mëshira qofshin mbi Pejgamberin sallallahu alejhi ve sellem, mbi familjen e tij të sinqertë dhe mbi të gjithë muslimanët që do ta pasojnë rrugën e tij deri në Ditën e Gjykimit. Të ndershëm vëllezër, disa minuta do të flasim në lidhje me çelësin e Xhennetit, duke pas parasysh që Allahu Fuqiplot e bëri një fjalë ose një fjali të vetme për atë Allahu xheleshanu e krijoi tokën dhe qiellin, për atë fjalë Allahu xheleshanu i zbriti librat, për atë fjalë i dërgoi të gjithë pejgamberët, për atë fjalë u krijua xhenneti dhe xhehennemi, edhe për atë fjalë njerëzit u ndanë në musliman dhe jo musliman, njerëzit të mirë dhe të ligë. Ajo është fjala la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Ne aq shumë ndoshta ndonjëherë të habitur brenda kësaj bote, sa që harrojmë Harrojmë ta përmendim Allahun Fuqiplotë i cili na krijoi në formën më të bukur dhe na dalloi nga të gjitha krijesat tjera. Allahu në Kur'an thotë: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin." Nuk ka mundësi që të gjithë pejgamberët tjerë që i kemi dërgu. Nuk ka mundësi njëri prej tyre që s'e ka përmend fjalën la ilaha illallah. Domethënë të gjithë pejgamberët prej te Ademi alejhi selam deri te Muhamedi alejhi selam, të gjithë ata janë marrë me këtë çështje. Se si ta besojmë Allahun drejt, edhe mos t'i bëjmë atij shirk, mos t'i bëjmë ortakëri në besim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha harrama ala an-nari. Allahu ja ka ndalu, ja ka bo haram zjarmit të xhehenemit. Men kale la ilahe illallah, atij që thotë la ilahe illallah, jebtegi bidhalike wajh Allah, mirëpo e thotë këtë fjalë për me arrit mëshirën dhe e thotë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Të ndershëm vëllezër, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fjala më e mirë që e kam thonë unë si pejgamber dhe të gjithë pejgamberët tjerë Është la ilahe illallah wahdehu la sharike leh lehul mulku wa lehul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Të gjithë ne e dimë këtë. Ai që s'e ka përhatur shumë lehtë mëson. Mirëpo, a kemi kohë me e thanë? Ne si popull, o vëllezër, vallahi habitemi pas kësaj bote që asgja nuk kushton te Allahu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika leh. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Në ditë, 100 herë, thotë e ka sevapin sikur me i lishu 10 robër që kanë qenë robëri. E dini çka do me thonë një njeri me lishu nga robëria. Ju e shifni, çka do me thonë robëria te ne, me padrejtësi. Wa kutibet lehu miet hasene dhe Allahu ja shkruan, ja regjistron 100 vepra të mira. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'ah edhe ja fshin 100 gabime që i ka pas. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawma dhalik. Atë ditë që i ka thonë 100 herë atë Fjalën që e përmenda fjalinë më herët, Allahu xheleshanu e mbron nga shejtani nga djalli i mallkuar. Mirëpo fatkeqësia jonë është se a kemi kohë me e thonë këtë që e përmenda më herët. Thotë Allahu në Kur'an për historinë e Junusit alayhis salam, thotë wa dhannuni wa dhannuni o Yunus alayhis salam. Idh dhahaba ghadiban Kur Junusi u hidhërua, u nervozua me popullin e vet, me xhematin e vet se nuk e dëgjonte xhemati. Fa dhanna an lan naqdir alayhi, edhe ai mendoi që nuk do të vijë puna e tij ngushtë. E di ndonjëherë njeriu kur e mendon që vetë mundet, edhe pastaj nesër ngushtohet, Allah. A me vite, me vite kam mendu që vetë mundet. Edhe pak se ngushtohet menjëherë kërkon ndihmë. Ja, nuk guxojmë me mendu që vetë mund me i kry punët. Pa ndihmën e Allahut subhanahu wa taala, pastaj pa ndihmën edhe të njerëzve që mendojmë që mundën me me na ndihmu. Fenada fi dhulumati e pastaj kur Allahu e dënoi Yunusin dhe e futi në barkun e balenës në errësirën që ishte atje, tha: La ilahe illa ente subhanak, nuk ka Zot që meriton të adhurohet dhe që është një përpos teje. Subhanak, ti je i lartësuari, pa të meta, inni kuntu min adh-dhalimin, unë isha i padrejtë. Domethonë e ka pranu gabimin edhe e ka lavdru Allahun subhanahu wa taala. Allahu thot fastaxhebna lehu, edhe ne ja pranuam faljen, domethonë e falëm se ai kërkoi falje, wa najjaynahu, edhe e shpëtuam, wa najjaynahu min al-ghammi, e shpëtuam nga terri, wa kedhalike nunxhil mu'minin, edhe kështu ne i shpëtojmë të gjithë besimtarët. Të ndershëm vëllezër, ne në këtë botë kemi ardhur për këtë fjalë. Sepse kjo fjalë na bashkon të gjithëve. Pa, pa marrë parasysh jemi shqiptar ose jo shqiptar. Jetojmë në lindje apo në perëndim. Edhe krejt umeti musliman lidhet për këtë fjalë. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Të ndershëm vëllezër, pa mos e zgjat vetëm dy thënie, njërën e thot e kanë pyet Hasenin, Hasan, Hasan. Thot, i kanë thonë Hasanit, janë disa njerëz që thonë, ai që thot la ilahe illa Allah, dëkhal el xhenne, hin direkt xhennet. Hasani kështu e ka komentu, thot po e vërtet është, ai që thot la ilahe illa Allah, Muhammed Rasulullah hin xhennet. Mirëpo, në qoftë se e çon këtë fjalë me gjithçka që ka rreth dhe mbrenda kësaj fjale edhe me farzet e kësaj fjale. Po që ta kuptojmë më mirë e kanë pyet një tjetër Vehb ibn Munebbih. I kanë thonë, a nuk është e vërtetë se çelësi i xhennetit është fjala la ilahe illallah? Ai thotë po. Mirëpo secili çelës i ka dhëmbët e veta. E keni pa çelësi? Ai ka dhëmbët. A mundet me një çelës me i çel krejt dyerta? Jo, s'mundet. Edhe fjala la ilahe illallah i ka dhëmbët e veta. E dhëmbët e veta, cilët janë? Janë namazi, o zeqati, o haxhi, o respekti ndaj prindërve. Është respekti edhe ndaj qatyve fëmijëve që i përmenda më herët. Është nxënia e diturisë, është falja e njerëzve, është puna, lloj-llojshmëri të obligimeve që të dhamt janë. Se të kish qenë vetëm me thonë la ilahe illallah, shumë lehtë do të ishte. Për atë shkak ndonjëherë thonë, e, rri be rahat se puna më e lehtë para se me vdek, veç dush me thonë la ilahe illallah dhe vdes. Po, po, pa mundesh me thonë. Ata djemtë ishin tubu rreth babës, e kanë pa që ai s'po thot la ilahe illallah, edhe i kanë thonë në fund, thuj o babë! O, ka thonë, jam tu ju ndëgju, po s'më shkon gjuha. Nuk më shkon, nuk mundem me thonë. Pse se 70 vjet, 100 vjet s'e kum dasht, s'e kum thonë. Edhe pse nuk është argument, e thot edhe nuk e thot edhe ai që e thot hin xhenet, ai që nuk e thot, jo. Mirëpo si shembull, ndoshta ndonjëherë duam me e thonë, mirëpo nuk na shkon gjuha. Vëllezër, të jetojmë me këtë fjalë, punojmë me këtë fjalë, ta duam këtë fjalë, ta shpërndajmë këtë fjalë, sepse kjo fjalë na bashkon të gjithëve, pa marrë parasysh ku jemi dhe jemi. Inshallah Allahu na udhëzon edhe të gjithë së bashku në xhenet na çon. Barakallahu lena wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ana wa iyyakum min adh-dhikril hakim wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallim ala qaidil mu'minin Muhammad ibn Abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.